Por problemi kryesor dhe problemi më i madh që kanë është trajtimi i padrejtë që u bëhet. Ka një diferencim midis taksistëve që janë pronarë të makinave të tyre dhe një trajtimi monopolist që i bëhet disa faktorëve të tjerë në treg. Kjo, çmimi i karburantit, trafiku i rritur, i shtuar në qytet dhe fakti që ju është dashur të paguajnë detyrimet kokër më kokër i shkojnë 1.5 dhe 1.6 milion lek të vjetra në vit, ndërkohë që konsumi ka rënë, i ka shtyrë në kufit e mbijetesës. Këto problemet taksistëve sot janë fakt problemet e gjithë sipërmarrjes vogël. Premtime të pambajtura të këtij kryeministri dhe të kësaj qeverie për 7 vite keni kaq shumë saqë vetëm po t'i vinin sinkron do ju duhet 10 orë për të përsëritur premtimet e pambajtura në 7 vite të pushtetit. Të gjithë kuptojnë se i gjendur përballë një bilanc i shumë negativ që rëndon në tavolinat e xhepat e shqiptarëve. Ky njeri nuk ka asnjë rrugdalje tjetër përveç se të përsërisë të njëjtat premtime të pambajtura. 300.000 vende pune, ka çuar 500.000 shqiptar jashtë vendit. Shëndetësia falas, shëndetësia për faqet zez. Ndërsa për 7 vite me radhë nuk pati asnjë rritje pagash, madje mund themi që edhe indeksimi për inflacionin ishte më i ulët se sa vetë inflacioni. Prandaj nuk mendoj se shqiptarët sot presin të dëgjojnë premtime të tjera nga dikush që ka 7 vite që nuk i mban premtimet e tij. Shqiptarët presin ndryshim dhe ndryshimi është domosdoshëm për të larguar nga kjo rrugë e rrezikshme ku është futur vendi, rruga e krizës ekonomike, rruga e varfërisë, rruga e papunësisë dhe rruga e izolimit të vendit nga bota dhe nga Europa.